Franca ka kërkuar vendosjen e një çmimi dyshemë për fluturimet në Europë në mënyrë që të ulen emetimet e karbonit. Ministri francez i transportit Clément Beaune u shpreh se do të dorëzojë një propozim te homologët e tij të Bashkimit Evropian në ditët në vijim. Nuk mund të ketë bileta avioni prej 10 eurosh kur jemi në mesin e një tranzicioni ekologjik. Kjo thjesht nuk është e mundur. Pagesat të tilla nuk reflektojnë çmimin për planetin tonë. Linjat ajrore që operojnë me kosto të ulët po mbizotrojnë industrinë e fluturimeve në Europë, pasi ofrojnë tarifa të lira për disa destinacione, me Ryanair, që është bërë kompania udhëheqëse e transportit ajror në kontinent. Unë bëj hapur thirrje për vendosjen e taksave për aktivitetet që shkaktojnë ndotje, në mënyrë që të mund të investojmë në tranzicionin ekologjik. Bon tha se qeveria franceze planifikon të rrisë taksat për fluturimet që nisën nga Franca. Rritja e taksave për kompanitë ajrore në Francë, çka pritet të reflektohet edhe në çmimet e biletave, ka të ngjarë që të përfshihet në buxhetin e vitit 2024, i cili do të bëhet publik në fund të shtatorit.